A ka probleme që të raportoj prokuroria e posaçme? Mendoj që parimisht nuk ka problem. A, këto po thosha? Pra, çdo kush, çdo institucion, normalisht, në një vend demokratik, duhet të raportojë diku. Para publikut, ai s'mund të fshihet atje. Te makinat e blinduara. Pritshmëritë e publikut janë shumë të larta për prokurorinë e posaçme. Pra këtë doja të thoja. Dhe ka detyrimin që të raportojë jo vetëm pra shkërku nga prokuroria e posaçme, jo vetëm këto raportimet normale që i ka përballë institucione, po dhe komunikimin që ka me publikun, i është kërku vazhdimisht dhe nga media kryesisht, po dhe nga njerëz që kërkojnë informacion, duan të dinë ecurit vazhdimsinë e tjerëve, pavarësisht se të çështjeve që ka prokuroria e posaçme. Pavarësisht se prokuroria e posaçme është një strukturë që pak e prek atë qytetarin e thjesht, por duke goditur korrupsionin, shpërdorimin e detyrës, veprat cilat lidhen me taksat e qytetarëve. Më shumë qytetarët e thjesht, më shumë drejtues të niveleve më të ulta, më shumë një njeri që punon në një bashki, se sa të godasi korrupsionin madhor. Kjo duhet ishte pyetje në parlament, për shembull. Jo, unë do ta kisha bërë. Ishte përqindja midis zyrtarëve të lartë, pra ka mundësi spaku të merret edhe me zyrtarë të cilët janë të një niveli tjetër. Si ishte ky parashikim i parë? Pikërisht, pra,